Në këtë ushtrim na kërkohet të gjejmë vlerën e një shpreje trigonometrike ku duhet të përdorim ato formulat e reduktimit të funksioneve trigonometrike kur qendi mund të jetë një qend i çfarëdoshëm edhe për ta kthyer pastaj funksionet trigonometrike në kuadrantin e parë. Atëherë ushtrimi është ky: gjeni vlerën e shprehjes sinus x plus pi të dytat plus sinus x plus pi plus sinus x plus 3 pi të dytat plus sinus x plus 2 pi. Atëherë formulat e reduktimit të funksionit trigonometrik sinus x janë sinusi i pi të dyta minus alfa është i barabartë me kosinus alfa. Po kështu, sinusi i pi të dytave plus alfa edhe ky është i barabartë me kosinus alfa. Sinusi i pi minus alfa është e barabartë me sinus alfa. Sinusi i pi plus alfa baras minus sinus alfa. Sinusi i 3 pi të dyta minus alfa baras me minus kosinus alfa. Sinusi i 3 pi të dyta plus alfa edhe ky baras minus kosinus alfa. Sinusi i 2 pi minus alfa baras me minus sinus alfa dhe sinusi i 2 pi plus alfa baras me sinus alfa. Tash, për të mbajtur mend si mund të mbahen mend këto formula? Po të vëjmë ne te këto të dyja, ne kemi pi të dytat, pi të dytat ose 90 gradë, atëherë funksioni nga sinus kthehet në kosinus, edhe këtu dhe këtu. Po kështu edhe te 3 pi të dytat, pra funksioni është nga sinus kthehet në kosinus. Edhe këtu është 3 pi të dytat, do me thënë te 90 gradë dhe te 270 gradë. Kurse, po ta vëjmë ne këtu tani. Është sinus, pra funksioni mbetet sinus. Edhe këtu sinus, sinus. Pra dhe pia, do me thënë 180 gradë dhe në 2 pi. Funksioni nuk ndryshon, pra nga sinus. Kurse për shenjën. Shenja tani varet nga kvadrati. Qendi alfa mendohet të jetë i kvadratit parë, pra është qend i ngushtë. Atëherë do vëmë re këto qendet e tjera. Pi të dytat minus alfa. Pra pi të dytat minus alfa, do me thënë 90 minus alfa, do të jetë përsëri në kuadrantin e parë. Funksionet trigonometrik në kuadrantin e parë ka shenjë plus, edhe sinusi dhe kosinusi të dy. Kështu që nuk do ta ndryshojmë shenjën plus. Këtu jemi në kuadrantin e dytë. Pi të dyta plus alfa. Për shenjën, sinusi në kuadrantin e dytë ka shenjë plus, pra ashtu si që ka shenjë kosinusi në kuadrantin e parë. Kështu që nuk ndryshon shenja plus. Këtu tani jemi përsëri në kuadrantin e dytë. Pi minus alfa, do me thënë çdo të kjo pi minus alfa, do nisesh këtu nga pika A, do vish këtu, e pastaj do heq edhe këndin alfa sa tjetër dhe do të vish këtu. Sinusi në këtë është i barabartë me sinusin e alfa, pra janë pozitiv. Për të mbajtur mend. Kurse sinusi pi plus alfa, si është ndryshuar shenja, është bërë minus sinus alfa. Pse? Se pi plus alfa tani është në kuadrantin e tretë. Dhe në kuadrantin e tretë sinusi është negativ. Prandaj këtu do vëmë shenjë. Edhe këtu është ndryshuar shenja, se 3 pi të dytat minus alfa është prapë në kuadrantin e tretë, do me thënë 3 pi të dytat bashkë në rrotullimi, do vish në pika B3 dhe do kthehesh pastaj minus alfa dhe mbetesh prapë në kuadrantin e tretë. Dhe në kuadrantin e tretë kjo është negative. Jemi këtu tash, sinusi 3 pi të dytat plus alfa, sinus 3 pi të dytat plus alfa është kuadranti i katërt. Ky është i pari, i dyti, i treti, i katërt. 3 pi të dytat këtu plus alfa. Në kuadrantin e katërt sinusi është negativ, prandaj vëmë shenjë këtu. Edhe kjo 2 pi minus alfa. 2 pi minus alfa prapë kuadranti i katërt. Se do nisesh këtu, merr një rrotullim plot, vjen te 2 pi minus alfa kthehesh.
edhe arrim në minus sinus alfa. Sinusi 2pi plus alfës është në kuadratin e parë. Kështu që sepse rrotullohet, bën një rrotullim të plotë, 360 gradë ose 2pi plus alfa. Kështu që shenjat janë një lloj pozitive. Pra, pasi kemi të qarta këto formula, që janë formulat e reduktimit, mund të kalojmë tani tek ushtrimi. E shkruajmë edhe një herë ushtrimin, pra sinus x plus pi të dytat plus sinus x plus pi plus sinus x plus 3pi të dytat plus sinus x plus 2pi. Baras. Tani thamë sinusi x plus pi të dytave. Është i njëjtë kjo formule, sinusi, se këtu mund të ndrojnë në vende, nga x plus pi të dyta, shkruajmë pi të dyta plus x. Atëherë sinusi x plus pi të dyta, ose do t'i mbajmë mend formulat, ose do t'i shohim formulat e tij ku i kemi, ose ndryshe thamë kështu. Vëmë re që këtu është pi të dyta, atëherë nga sinus do të kthehet në kosinus, x. Pra, pasi shkruajmë funksionin, shohim shenjën tash. X plus pi dytat i bie tjetë kuadrati i dytë. Pra, x-i do mendohet këmpi kuadratit parë, plus pi të dytat, bie në kuadratin e dytë. Në kuadratin e dytë sinusi është pozitiv, kjo këtu. Ky është sinusi në kuadratin e dytë. Atëherë sinusi është pozitiv, kështu që kjo shenja këtu do të jetë plus. Kalojmë tek kjo tjetra. X plus pi, atëherë plus. Tani këtu e kemi sinusi x plus pi. Pra funksioni nuk do të ndryshojë tash, se kjo është pi, thamë. Dhe do kemi sinus x, por shenja tani, pra funksioni nuk do ndryshojë, por shenja jemi tash në kuadratin e tretë, dhe në kuadratin e tretë sinusi ka shenjë negative, kështu që do t'i ndryshojë shenja, pra nga sinus x do bëhet minus sinus x. Në futim në një klapë, me qenë se kemi dhe plusi. Këtu, kalojmë të kjo tjetra. X plus 3pi të dytat. Atëherë, plus, ja po shkruajmë këtu. Nga funksion sinus, me që këtu është 3pi të dytat, pra është 270 gradë, nga funksion sinus do të kthehet në funksion kosinus. Atëherë, kosinus. Kurse për shenjën tash. 3pi x plus 3pi të dytat i bie tjetë në kuadratin e 4, sepse 3pi të dytat vjen këtu plus x i bie tjetë këtu në kuadratin e 4. Në kuadratin e 4 sinusi është negativ. Kështu që duhet t'i vëmë një shenjë minus. E futim edhe këtë në klapë. Minus kosinus x. Kemi dhe të fundit tani plus sinusi x plus 2pi. Sinusi x plus 2pi, me që është sinus kjo nuk do ndryshojë, është barabartë me sinus x. Atëherë plus sinus x. Baras. E kemi klapat dhe do kemi baras kosinus x minus sinus x plus me minus. Minus sinus x minus cosinus x e plus sinus x. Baras edhe një. Po t'i vesh e tash cosinus x minus cosinus x me 0. Edhe kjo minus sinus x
plus sinus x, edhe kjo bën 0 dhe përfundimisht vlera e kësaj shprehje është e barabartë me 0. Kaq pra për këtë mbështrim.